Dimi să vă văd scuflișe. Haide să nu fleați, domnul, dăm ceafă. Haide, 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 cu fleați. Haide, cu de două plasă și mai mure, doar, să vă fleați mai cocul în strâmă. Haide cu fleați. Opa, Igu. Cu șichi de batit. Grațiano. Grațiano. Ixia s-o șoșe, mă zbi girocotora. Păi, ce șoșe? Să-mi ducă să șoc. Pot forma ce-a doi ebur. Njeri falso. Si robat falso. Ilan Trejer, bab treten. Shpesoj që për shoqërin ti me jashtë kërkosh një falje publike. Pa, pa, Igor, e kërkosh falje publike ditën e primit. Po sa falso je. Dhe ke për ta parë. Do ma bësht i teksi se të vla them. Të beton. Be ti një teksi, ti kuptoj i ke soka po jo. Shpesoj që për shoqërin ti me do më bësht tekst. Shumë bishmar. Do më bësht tekst. Se s't kam prekur në asnjë gjë nga jashtë. Unii soft cu brânda, s-a nevoie de provoi asta. Pra n-ai tem nu ke soft cu ke soqe. Êshtë problemi im. Ajo tot 4 vjet tot, i kam yje tani, jo mamani, jo motrën. Me gjyra nga jashtë, dhe pretendon që u kam cikletën nga jashtë, ty turp të të vje. Urza, shiqaj, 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 shiqaj aktorën. Bravo, Eriola. O aktor, o aktor, o aktor, o aktor. O aktor situata, shiqa. O aktor, o aktor, o aktor. Ullu këtu para, më zemur, pëse në zemur. Plarta, o drite bogër, o jene bogër. O zëma, jena dhe janë sëmë... Ja. Turp, turp që përdojë shëshnin ti me jashtë. Asa turp. O po s'kuqe. Dhe ti për shëshnin ti me jashtë. Po s'kuqe, ba e di qa, që nuk s'kuqe më fytyr, bravo. Nuk e sovrat. Unë nuk s'kuqe më fytyr. Kam një gjithë të keqe. Unë zeve. O shpizu situatash. Unë zeve. Nuk nëzefen, prekem. Prekem, prekem. Nuk nëzefen, prekem. Prekem. Se për shëshnin ti me nuk më të letë do t'i më. Po do t'flasë, po duk të zë turp kesh, turp. Ku s'mund ta dashurim më lufta. Turp kesh. Njëri që lodh me gjërat pista të vogla. Mos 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 kam shumë të shenjtë. Dhe ti, ti do të zhesh ka gjithë këtu brenda i leu. Po ta them dhe laj gojën ku për me shoqtinë. Laj falsitetet e me laj gojën po të them. Po ta drejtohet e kishë zesh kërcënim. Okej, për shoqtinë time. Për shoqtinë. Krejt shokët e mi. Nuk të shkon as i këngë. Turp kesh te njëri që do shok afër, një njëri që transmeton gjëra pozitivitet dhe lodh me shoqtinë. Dole nga vetja. U peskove prap. Preke. U peskove prap. Ja ke fut vetes nga gjitha anët. Po rofshë plak, e di unë vetë, rofshë. Tur të të vishë më resh për shoqtinë time jashtë. Po shoqtinia ime ti tund me melet. Okej, si një mash, gjiko, këndoj atë gjiko, të kam la, oj gjiko. Si që po ti tundun, tu ti tundin edhe ata jashtë. Po zëmra, këndoj atë gjiko. Qa të nëzirin se kush je, këtë ta kështë i gurt. Me shoqtinë time më se bëjmë. Po le shoqtinë, ti ke këtu brënda i zore jashtë. Ti ke brënda këtu i zore jashtë. Ajo të të muam la maneta gjira, ti e zirë jashtë. Mos më përmënd emra fare mua nga jashtë. Unë po them qa tha jo. Nuk ketë drejtë përmëndësh emra nga jashtë. Po them qa tha jo. Edhe atë emrë që përmënda, asë mos ta di gjithë të përmëndësh. Unë tha qa tha jo. Mos unë zërë. Mos fare. Jam i prej, nuk jam i nëzërë. Po mirë, mos u prej. Êshtë vendimi. Po, në shëshmin time ka një regull për kontrat. Që me njerëzit nga jashtë nuk lozet. Nuk ta tash për të keqë. Dhe ti mos e lozat të. Mos ma ndronë ti je super më i keq. S'ka problem fare, është mendimi jot. Pozitiviteti dhe që matë shokët afër. Po lemë zore ti, po lemë zore ti, ti je pesko bur. Sorra pa pukla jeti. Ti je pesko bur, ti je jenë. Ti kësë e qeke shumë i vogër. Jena, po ta gjion dhe jena kështë do thosha unë tani do jindë të turp. Qeke i ullë. Po ta gjion jena me ke krasoj unë i vjen turp. Turp të dvi. Ajde, zëmë, ajde. Turp të dvi. Krejt shok të mi. Njëri pa logik, pa arsye, pa argument. Si shaka këmë nga meriton, thjesht ma kujto teksti, nuk duat të përzje. Thjesht ma kujto që teksti. Qarë fëmije. Më kujto tekstin, nuk duhet përzim, tekstin gjithë. Më kujto tekstin. O, zotë i madhë. Temi, e, kryshok temi. Ja, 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 ja. O, se duhet anë zje që nga vetë, ja, burë si është. Oke, mirë. O, zotë i madhë. Jo, më nuk dëmatojë. Zjesht nga vetë jam argumenta, o, Romeo Veshaj. Jo, me shëshrin jashtë. O, njëri pa logikë. O njëri që qa qeke kështu me argumenta. Qarë mendimi këti për shëshnin ti me jashtë? Jo, shush, për ata që ka parë këtu. Për ata që ka parë këtu. Për mënde jashtë. Dhe kanë të njëjtin mendim si mua për ty. Ta siguroj unë. Shoqëria jo dhe që ke këtu. Kanë të njëjtin mendim si mua për ty. Nuk e ti sa të vretë kjo gjëja. Do të qohësh në këmë. Dhe të do kërkosh falje publike për atë qëta. Do të ta shkruj mirë, do të ta qenis. Mirë, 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 dhe ta thush tre herë. Ua, ua, okay. Mund zet djali. Kaq, nuk mund zefa. U preka. Funda një çik sheqer po zhurs. Nuk mund zefa. Po ti nuk ke aq
nuk ke as kapacitet sa të kuptosh një njerëz. Mos u prek, mos u kuptosh se prekë se plaçë, ky është mendimi im. Secili këtu mund t'japë mendimin e vet, apo jo? Zefja me prekjen janë shumë situata ndryshme. Mi shpjegoj, se do ti dëgjoj të mësoj. Po sa do ti shpjegoj ti nuk kupton. Nuk je, nuk e ke, nuk ta pret radakja. Po të thash që nëse të vret kjo gjë, të gjithë shoqëria, e gjithë shoqëria që ti mendon se ke këtu brenda, ka të njëjtin mendim si mua për ty. Që më respektojnë shumë, jam një njerëz që edhe këtu kam shumë afeksion. Ky jam unë, po ti dole ndryshe. Drita ime. Ja më mali çikapë, mali çikapë zë më kime. Të më karikoj që këzë më ime. O, pa iku, mos ik debati, taj dhe këtu ore. Mos ik debati, taj dhe këtu ore. Jo, jo, hajde do bi gjiro sot gjithnatë rreth piscinës. Hajde këtu ore, mos ik debati. Hajde, hajde, hajde. Po sa po ike, hajde. Hajde. Ashtu të papë, sot ti do për gjiro, do mendosh për gjithë gjira. Po të merresh me argumenta. Do i bjetë piscinës rreth dhe rrota. Se e ndjerë vetën shumë shpejt. Po hajde po qëtu se s'flatë do të amere. Sa ditë kemi një steca shumë shpejt, Romeo. E ndzore vetën shumë shpejt. Kam përshtypjen se ato që më the mu është pasqyra komplet e jotja. Mos ik debatit, ka që ditë tema, hajde këtu mos ili debatit për gjysëm. Se mua të në që parë më le debatit për gjysëm, hajde këtu. Po ty e kanë duke djathën më. Futi se qërë pos gjuës, edhe hajde këtu. Futi pos gjuës, se qërë, hajde këtu. Ty e, sa mlef pas ke pas ti o birë, nënë, sa mlef pas ke pas. O plak sa po knaqë. Sa mlef, mlef. Po e rion, ma e dhe një cigarë do t'ja tre. Ma e dhe një cigarë. Për me në më shoqëti. Ishte një gjë e shko aty mere. E do vërdet, vishë nëse. Mëse të thuaj Valentino se është reklam, po e thamë ne plasën shqitje. Përdori dhe të mjën, pas ta ishte shumë e rëndisht. Plasën shqitje dhe Valentino, dhe kështë dhe Valentino në Barcelon vetëm kësu ike. E ka thënë e rjo me Romeo, do të thëmë. Tu që i kam u kekë, kusë, se të dinë me dhe të. Kusë, gratë. Nuk do.